Donald Trump ka firmosur një urdhër ekzekutiv që synon reduktimin e numrit të vaksinave të rekomanduara për fëmijët në Shtetet e Bashkuara, ndërsa ka propozuar edhe ndarjen e vaksinës së kombinuar MMR në 3 vaksina të veçanta. Deklaratat e Trumpit për një lidhje të mundshme mes vaksinave dhe autizmit kanë shkaktuar reagime të forta, meqense deri më tani shkencërisht nuk është arritur të gjendet një lloj prove se vaksina MMR shkakton autizmin. Për këto zhvillime, për këto lloj hamendësime, për krejt këto dilema, do të diskutojmë bashkë me Ferdane Aslanin nga organizata Balkan Sun dhe Flowers Kosova. Drumë falenderoj shumë për kohën. Shkënaqësi. Ashtu në lidhje të drejtë për drejtë kemi kolegun gazetar Vullnet Krasniqi. Vullnet, përshëndetje. Përshëndetje, mi mëngjesi. Njëherë është edhe mjeken Aurora Dollenberg, ndërume, përshëndetje. Përshëndetje, mi Gjeta. Vullnet, me qenë se është si zhvillim politik, po e nisim me juve, qysh po interpretojnë këto qëndrime të administratës amerikane, këto veprime të presidentit amerikan Donald Trump, ka shik kësaj vaksine, sa po nxit dilema? Nësë kjo që ka bozë zotë Trump, urdhri ekzekutiv, në fakt është një përgjigje ndaj MAGA ose votuesve të tij, të cilët në mas të madhe kanë qenë anti-vax ose skepticist të vaksinave. Çka është me rëndësi është që vendimi ekzekutiv nuk dihet qartë se çfarë do të prek ose kur do të hyjë në zbatim, por ajo që dihet tashmë është që nuk ka ndonjë bazë kështu shkencore që bazohet që reduktimi i vaksinave apo vaksina 3-1 të bëhet në 3 vaksina, dhe më thënë, e gjitha është një paketim e një, që më thënë, disa teorive konspirative që kanë shpërthyr prej Covidit, sidomos e këtej, e që ta është përbohet politik, si pas lajmeve në Amerikë, ka të bëj me midterms zgjedhjet atje, për shkak që ekziston një proces atje, po që është problemi, që nështë ma vonë ka më këthy, është që qysh mundet edhe qysh ka nisë me interpretu kjo në Kosovë, po përpesaj që pak ma vonë, e thamë. E qartë. Zoni Aslani, si i miren këto reagime, këto qëndrime nga një administratë që është Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sa mundet me ndiku në Kosovë dhe tek veprimet e juaj, sepse edhe ju e keni një program për imunizim të fëmijëve? Dezinformatat gjithmonë ekzistojnë. Qytetarët gjithmonë marrin burime cilat janë nashta jo adekuate, sesa ato cilat deri më tani do me thënë janë realizuar. Na e dim se vaksina deri më tani nuk ka shkaktu autizëm, përkundrazi kanë qenë vaksina të mbrojtëse. Tash të e pa parasysh situatën se qysh e kemi me fruthin do me thënë prej prillit deri me datën 10 dikun kënë 112 rastet fruthit. Do me thonë, fruthi ka shpërthyme të madhe. Na jem të e pas situatën aktuale, kështu që këto deklarata cilat na edhim se Trumpi është vetëm një politikan, nuk është një epidemiolog, i cili do me thonë mundet me dhonë deklarata tila, kështu që ju kisha lu qytetarëve që mos të ndëgjojnë këto informata edhe t'i vaksinojnë fëmijët, se na e kemi pas rastin në 2017 ku patëm një foshnje që vdiq prej fruthit. Do me thonë që na duhet t'i vaksinojnë fëmijët, qysh i kemi pas kalendarin e vaksinimit. Në këtë rast po besoj që edhe presidenti Trump nuk del politikisht të flet diçka pa e marrë një qëndrim shëndetësor nga ndonjë ekspert. Këtë rast situatën tonë, a duhet me pas reagim edhe nga institucionet tona, nga Ministria e Shëndetësisë, çka me bën në këtë situatë? Po, na veç reagime do me thonë kemi edhe prej institutit edhe prej Ministrisë Shëndetësisë sa i përket vaksinimit, kështu që na e dim që kalendari i vaksinimit ma herët ka qenë i varfën, do me thonë, ashtu i pa problematikat me cilat veç ballafaqohemi epidemit të ndryshme, cilat janë zbulu edhe vaksinat e ndryshme. Do me thonë që na para 3 vite kemi bo edhe promovimin edhe 3 vaksinave që ju kanë shtu 3 kalendarit vaksinimit fëmijëve, njëna prej tyne HPV-a, që do me thonë a shtet i varfën edhe nuk e kemi pas këtë vaksin në Kosovë, kështu që ndryshimet cilat ndodhin, po besoj që ndodhin në atë anën pozitive edhe duke mos anashkaluar, do me thonë, vaksinat cilat në mbrojnë prej epidemive të ndryshme, në këtë rast që i kemi MMR-in që në mbrojnë prej fruthit.
Zonja Dollenberg, sa mendoni që janë duke shtu dilemen tek prindrit këto qëndrime të administratës Trump? Patjetër që rezultatet e deklaratës së Trumpit kanë qenë të menjëhershme, mund ta quajmë numri i të gjitha atyre prindërve që kishin regjistruar fëmijët për të shkuar për të bërë vaksinën i kanë anulluar, pra prindrit patjetër që janë gjithmonë të kujdesshëm kur bëhet fjalë për shëndetin e fëmijës dhe kur del presidenti i një shteti me miliona banorë dhe deklaron që vaksina e MMR-s, pra kundra fruthit, shqytave, rubeolës, mund të jetë letale, pra mund të jetë vdekje prurse, kjo është një deklaratë shumë e fuqishme dhe unë për mua si mjeke njëkohësisht një deklaratë e papërgjegjshme, një deklaratë e cila ka shokuar rrethet e mjekëve shkencëtarë për mbi të gjitha shoqatat e pediatrëve, thatë me të drejtë që se nuk po reagojnë, patjetër që po reagojnë, dhe vetë në Amerikë nda të gjithë drejtuesi shoqatës së pediatrisë së Amerikës, i cili e ka hedhur poshtë jo vetëm mungesën e rrezikut që ka shëndeti i fëmijës për të marrë MMR-n, por rrezikun e madh që i kërcënon tani më Amerikës në momentin që shumë prindër vendosin të mos e marrin vaksinën. Që nga dita e djeshme dhe deri më sot kemi madje 3 rastet e para të vdekjes të fëmijëve që e kanë refuzuar të marrin vaksinën kundra fruthit, sepse e dim shumë mirë që fruthi është një ndër sëmundjet më të rrezikshme dhe më ngjitëse. Pra nuk është vetëm për fëmijën, për individin e të rriturit, madje mund të infektohen nga fruthi, por është edhe sidomos për pjesën tjetër të popullatës, për kopshtet, për qerdhet, për shkollat, ku këta fëmijë shkojnë, pra rrezikojnë atë pjesën tjetër. Nga ana e kronologjisë ne dim që në 2005 Amerika e çrrënjosi shpërthimet e fruthit pikërisht me anë të kësaj mrekullie që ne quajmë vaksinë kundra fruthit. Dhe tani më vin presidenti i Amerikës dhe tregon një histori komplet tjetër, që është komplet e gabuar, që vaksina është rrezikshme në kohën që është jetë shpëtuese dhe Amerika prej 2005-s deri tani nuk ka pasur shpërthime e fruthi, por skepticizmi i shtuar ka bërë edhe gjatë botrorit që është zhvilluar në Amerikë dhe tani pas deklaratës që numri i rasteve të infektimit me fruthi, jo vetëm të fëmijëve dhe të rriturit mund të infektohen nëse nuk e kanë vaksinën, por rritet nga dita në ditë. Po. Vullnet, pate reagim? Vetëm diçka me të korrigju. Se kur thuhet që këtë vendim e ka marrë shteti më i fortë në botë, Amerika, Donald Trumpi, krijohet përshtypja sikurse ky vendim është i bazuar në një ekip të madh shkencor që kanë arritur në këtë përfundim. Përmes sqaru publikut, i njëjti vendim, në fillim të këtij viti, si udhëzim ose si ligj, është rrëzuar prej gjykatës federale në Amerikë. Arsyeja pas rrëzimit të këtij vendimi, ekipi i Trumpit edhe ekipi i John Kennedy që udhëheq shëndetësinë në Amerikë, e kam përbërë një ekip prej 4 vetave, të 4 janë prej lëvizjes anti-vax. Kjo nuk është punim shkencor, kjo është e nësë thjesht për përdorim të mbrëmshëm në Amerikë, për shkak që shumica e votuesve të Trumpit e përkrajnë këtë lëvizje, edhe rreziku është që për shembull ideja e Amerikës, ideja e Trumpit, e dikujt në shtete shumë të rëndësishëm që del me këso vendime ekzekutive, e rrit ose jep legitimitet teorisë konspirative ose prindërve ose njerëzve në Kosovë që thonë që edhe Amerika po thotë që kena thonë edhe na. Domethënë, kjo është efekti anësor se jo i pari që Trumpi dëshiron me arrit se nuk ka ndonjë qëllim kështu. Po nëse po thonë nuk ka bazë shkencore dhe një ekip shkencor profesional mjekësor Trumpi mbrapa për mja dhënë këtë vendim, atëherë ka reagim edhe nga vetë ekspertët amerikanë, ato institucionet që mirën me këtë farpune? Qëre, vetë Instituti i Kombëtarit për Shëndetësi që udhëheqet për Kennedys, i ka disa institucione tjera, edhe prej tyne, vetëm 3, prej 20 e diçka, vetëm 3 kanë pranuar me shku përpara me këtë urdhër ekzekutiv. Sepse nuk ka një bazë shkencore, sidomos e nëse është problemi tek ndamja e 3 vaksinave 3 në 1. Për shkak që fruthi ose 2 tjera që janë në atë vaksinë, nëse dëshirojmë nda, duhet me qenë periudhë më shumë se 6 muaj ose 7 muaj. Kjo është një kohë shumë e rrezikshme për me marrë frutin ose një prej sëmundjeve që zakonisht e shkëlqyme në vaksinë. Tash a janë 11 vaksina numri që duhet sipas urdhrit të Trumpit me marrë dhe jo më shumë. Por ne nuk e di sa është numri i vaksinave në Kosovë për shembull. Nëse kish mujt, nuk e di dikush në panel,
Se mund ta me këshyrë, po sa vaksina do të më marrë një fëmijë në Kosovë? Po, e kemi këtë lloj informacioni zonë Aslani, sa vaksina e kemi në plan program të fëmijëve? Dhe nëse synohet ndarja kësaj MMR, se kur flasim për vaksinën e kombinuar MMR, bëhet fjalë për çet vaksinën e frutit. Po flas fiks për vaksinën e MMR. Vaksina e MMR mirët 2 herë, do me thonë në moshën 1 vjeçare edhe në moshën 6 vjeçare, do me thonë që kur fëmija hyn në klasën e parë. Mirët 2 herë MMR. Do me thonë janë edhe vaksina tjera të cilat janë që jipën prej lindjes deri në moshën 1 vjeçare edhe do me thonë tu vazhdu prej klasës parë deri në 6-ën. MMR është një diçka që me të vërtet të mbëron edhe deri me tani i ka mbrojt fëmijët prej fruthit. Në situatën me vaksinim, do me thonë para nëse veç i referohemi miksit, ka qenë bajagje mirë, po pas pandemis, do me thonë, me këto farë dezinformata cilat veç janë përhap për mes rjetëve të ndryshme sociale, mandej prindërit kanë hezitu që t'i vaksinojnë, se vaksinat shkaktojnë efekte ansore të ndryshme, kështu që deri me tani po mënej situata fruthit ka qenë e mirë dhe nuk kemi pas epidemit cilat veç kanë qenë si kur tash në situatën e Kosovë që janë bini qenë tash të prekur nga fruthi, janë kryesisht tek ata prindër që nuk po i vaksinojnë për shkak të ndikimit të këtyre teorive. Kryesisht janë fëmijët cilët janë pa vaksina. Do me thonë edhe dim se fruthi bartet, që sheceki edhe ma herët kolegja që fruthi bartet prej një fëmijës njënin fëmijë, kemi pas do me thonë rastin ku në prill është shfaqme të madhe situata e fruthit edhe me një familje që kanë qenë, do me thonë, kanë ardhur prej malit zi, edhe aty kanë qenë 3 familje, cilat 3 fëmijë jonë, do me thonë, e kanë marë fruthin, jonë infektu dhe kryesisht kanë qenë ata të pavaksinuar. Sonja Dollenberg, po vullnet. 13 vaksina që kanë në Kosovë, plus të 3 që janë bë, 16. Kalendari vaksinave. Kalendari vaksinave. Po, kalendari vaksinave prej lindjes, që po merr kanë 2 vaksina, deri në moshën 12 vjeçare, vaksina HPV. Po. Do të thonë, muajin e 2, muajin e 4, muajin e 6, 12, 18, 5, 6 vjeç dhe 12 vjeçare. Sonja Dollenberg, çka nëse ndahet kjo vaksina kombinuar MMR? Cili mund të jetë ndikimi, pasojat, a ka farë analiza? Sekundër e gjithë deklarata e Trumpit që në ana shkencërisht nuk ka asnjë lloj baza dhe është komplet e gabuar, edhe ndarja e vaksinës së MMR-s në 3 doza pra të frutit, rubeolës dhe të shytave. Pra janë 3 doza të ndryshme vaksinash të cilat kombinohen në një që ne i quajmë në përgjithshme vaksina kundra frutit, por janë edhe 2 sëmundje të tjera ngjitse që parandalohen me MMR-n. Ti ndash këto nuk ka asnjë lloj kuptimi sepse ka studime tashmë në të kaluarën që kanë krahasuar fëmijët, të cilët e kanë marrë dozat veç e veç sepse shumë shtete të varfra, për shembull, si Shqipëria, Kosova, ndonjëherë nuk i kanë kapacitetin ekonomik që të marrin këtë dozën e kombinuar të 3 njëherësh, por i marrin veç e veç sipas mundësisë dhe janë krahasuar pikërisht çdo fëmijë që ka marrë vetëm një dozë dhe ata që kanë marrë të 3 njëherësh dhe është parë që rezultati në sistemin imunitar, pra në mbrojtje ndaj të fëmijës ndaj infeksioneve ka qenë pothuajse i njëjtë, ishte identik. Edhe nga ana logjike, nuk duhet jemi të gjithë mjekë dhe shkencëtar të kuptojmë që se i japim veç e veç apo i japim të dyja bashkë nuk bëjmë ndonjë ndryshim sepse për fëmijën, për trupin e fëmijës ka në antitrupa mbrojtës të njëjtin rezultat, madje është favor ku jepen të 3 në një, sepse të gjithë prindrit kanë ato merakun e efekteve anësore si alergjik, të që fëmija lodhet, bëhet 3 ditë rresht pas marrjes së vaksinës, është pak apatik, mund të ketë pak temperaturë të lartë në sensin e alergjive. Pra, këto efekte anësore nga 3 herë që do i përsërisin nëse jepi veç e veç reduktonin vetëm në 1 herë. Prandaj dhe OBSH-ja dhe të gjitha organizata ndërkombëtare të shëndetësisë kanë vendosur për këtë kombinacion sepse studimet e quajnë më të favorshëm. Dhe duhet të theksoj një gjë të rëndësishme, në lidhje me fruthin dhe autizmin, sepse po ju po e thoni që ku i bazon. Është me të vërtet ashtu që të tha dhe zoti Vullnet që është një ekip i vogël konspirant është në mes sa duket në shtetin e Trumpit që bën këto vendime sepse ekziston prej shumë vitesh tashmë është i njohur publikisht studimi madhor ku përfshihen 5 milion fëmijë.
5 milion studime kaq të mëdha nuk ka tek të rriturit. Pra 5 milion fëmijë nga shtete të ndryshme nga të gjitha kontinentet që krahasojnë fëmijët që ka marrë vaksinën kundër pruthit dhe fëmijën që nuk e kanë marrë, nëse janë të rrezikuar ata që marrin vaksinën për autizëm, jo ose po. Dhe përgjigjja ka qenë kategorike jo. Pra nuk kemi asnjë lidhje shkencore midis vaksinës së pruthit dhe autizmit. Dhe çdo gjë tjetër, jo vetëm që është jo kompetente, por unë duhet ta quaj deri diku e dëshkueshme juristisht në ana jurike, pra është diçka kriminale nga ana etike që të dalin përfaqësues shtetesh madje dhe të bëjnë një dëmtim të tillë të shëndetit të fëmijëve, mund ta quajmë po dhe të popullatës, edhe të rriturit mund të infektohen nëse janë të pavaksinuar, duke mos u bazuar në asnjë lloj fakt shkencor madje kundër atyre. Prandaj unë si mjeke, jo vetëm që jam sot e shokuar, por mendoj që çuçi thatë dhe ju, duhet edhe shtetet si shteti i Kosovës ose Shqipëria të marrin qëndrime fikse dhe të respektojnë rekomandime që sekundër janë këtu në Gjermani të vaksinave, të cilat zoti Vullneti e përmend janë 13 vaksina deri tani në Kosovë, këtu në Gjermani ne kemi 17 vaksina, kemi edhe 3 vaksina të tjera se çështja e meningokokut, kemi kundër boreliozës. Pra kemi disa vaksina të tjera që japin në moshën fëminore dhe që Kosovës i mungojnë. Pra ne, siç e tha dhe kolegja, po bëjmë apel çdo ditë prindërve që si e si ti përmbahen kalendarit të vaksinave, mos i harrojnë ato që janë të detyrueshme dhe të theksojmë vaksina kundra pruthit prej 2005 në të gjitha vendet evropiane është e detyrueshme me ligj pikërisht për të evituar këto shpërtimet e panevojshme të infeksionit të pruthit. Dhe tani imagjinoni të delni përfaqësues shtetit dhe thotë bëni më pak nga ato që janë në çdo lloj rasti në shumë shtete si Kosova, gjithsesi më pak se çfarë duhet dhe se që bën gjithë Europa. Sonja Aslani, ju informacion interesant. Nështë edhe mjekë mundet me më korrigju, po dikush po më shkruan të një mjekët që janë dy llojet kombinimeve të vaksinave që kanë më shumë, 3 në 1, që ka MMR-ja dhe 5 në 1 pentavalentja. Thotë, nëse nuk përdoren këto vaksinat e kombinume, një fëmijë në Kosovë do duhet të merrte 20 deri në 25 injeksione të veçanta, 2 vitet e para. Është difteria, tetanusi, ajo pentavalentje është difteria, tetanusi, poliomeliti, hepatiti A dhe B. Pra janë që jepen në moshën 6 mujore pas lindjes së fëmijës që janë me ligj të detyrueshme se fëmia në vitet e para. Po, jepen si kombinim. Kështu që është shumë e saktë që po thot Vullneti që imagjinoni të jepim të gjithave që veç, por që është një faktor. Dhe këtu mbase vim tek arsyeja e vërtet pse Trumpi bën këto gjëra. Mund të themi që Trumpi është drejt për drejt i lidhur me industrinë e vaksinave që kërkon që të jepen 3 doza të veçanta, sepse në kupton 3 herë kosto, pra nuk paguan vetëm një herë një vaksinë, po e paguan 3 herë vaksinën, këto që janë 5 valente, që tha dhe Vullneti, pra 5 doza vaksinash në një do jepin e 5 fish më tepër, dhe mos harrojmë që nuk kushton vetëm vaksina në Amerikë, kushton dhe vizita tek pediatri. Pra, do priste 5 herë ose 3 herë në rastin e pruthit prindi për një takim tek pediatri, do paguante 3 fish. Po thoni që ka hyrë interesi financiar ka hyrë edhe në këtë aspektin shëndetësor. Definitivisht, asnjëherë nuk bëhet vetëm për arsye, sepse po flasim që po i bëjmë dëmtim të rënd shëndetit publik me këto lloj 3 rastet e para të vdekjes në Amerikë janë tashmë këshilla dije, pra është një dëmtim i drejtë për drejtë. Dhe e dyta, shumë e rëndësishme, javën e kaluar kam dhënë deklarata në mediat shqiptare për sa i përket gjyqi që po bëhet me doktor Fauci, që është doktori që ka marrë vendimarin për sponsorizimin e shpërthimit të koronavirusit në laboratorin e Wuhanit në Kinë. Pra, nga skandali i Kinës që Amerika ka qenë sponsorizor i kësaj shpërthimi pandemik, pra Amerikës po jepet përgjegjësia që ajo i ka dhënë lekët, ka dhënë miliona dollar për të prodhuar një pandemi që nuk ka qenë e vërtetë, sepse është një vaksinë, është një virus i prodhuar në laborator. Tani po kalohet në javën numër 2, po kalohet në dëgjoja në diçka komplet tjetër, përsërime vaksina për fruthin, për të tërhequr vëmendjen nga skandali i vërtet dhe përgjegjësia e vërtetë që Amerika mban base në nivel ndërkombëtar për sa i përket prodhimit të një vaksinë të një pandemie falso. E qartë. Sonja Aslani, ju jeni në teren, thuajse rregullisht edhe me programin e imunizimit të fëmijëve. A keni vrejtur ndonjë rast që fëmijët janë vaksinuar me këtë vaksinën MMR, edhe që kanë pas lidhje me autizëm diçka?
Jo, fatkeqësisht deri më tani ose fatmirësisht me thonë që nuk kemi pa hasur asnjë rast cil do me thonë fëmijët kanë marrë vaksinën edhe janë të prekun prej autizmit. Asnjë rast deri më tani nuk e kemi. Autizmi si vjen, si interpretohet tek fëmijët atëherë? Pse po e lidhin prindrit me këtë? Tash, sa i përket kësajna, nuk kisha mujtë me folë sa i përket aspektit po menojit medicines, pasi që profili im nuk është i profilit shëndetësor, kështu që mundemi me folë në atë aspektin që deri me tani, të i pas parasysh edhe studimet cilat janë bo sa i përket autizmi, do me thonë, nuk është diçka që shkakton vaksina me marë, që që tha kolegja ma herët nuk ka. Po hezitojnë prindrit me i dërgu fëmijët për imunizim? Për shkak të këtyre teorive, apo thonë diçka? Përgjithësi po, ka hezitime të prindërve, sidomos do me thonë që të presim fëmija derisa të folë, ose të ecën, mandej me apliku vaksinën, mirë po nuk ka asnjë bazë. Pra po duhet të periudhë mirët kjo vaksina tek fëmijët? Në moshën 1 vjeçare. Në moshën 1 vjeçare. Kështu që ato apo shohin si një problematik që nuk ka asnjë bazë. Tjetra, muj me thonë që problemet më të mëdha cilat shkaktohen autizëm janë probleme tjera, do me thonë që nështë problematika shëndetësore, apo lindjet me mosha të vonshme, e tjera që nështë si përkasin profilit tam mi cekto, mirë po janë diçka që jo prej e memoarit. Vullnet, a ka mundësi, a ka pushtet organizata botërore e shëndetësisë me ju kundërvy Trumpit me këto qëndrime? Jo, sepse Amerika është tërhequr nga OBSH-ja, edhe më nuk ka asnjë ndikim në politikat e shëndetësisë amerikane. Në shtete tjera? Por është e mira që, dhe më thënë, asë nuk është i obliguar me ta diskutojë se ta hedhë në votim ose ta bëjnë ndonjë ligj. Për me u lidh tek ideja e vaksinës e me marrë dhe autizmit. Unë kam kohën kur ka dalë Trumpi edhe i ka lidhë këto dyja, e kam pas studiu shumë. Edhe pa dalë që elementi kryesor pse këta e përdorin shumë është koincidenca kohore. 12-15 muaj e marrin vaksinën, bashkë në 12-15 muaj shfaqen simptomat e para të autizmit. Do të thënë, kjo koincidencë kohore mes marrjes së vaksinës dhe shfaqjes së simptomave të para është elementi kryesor që i shtyn këta teori konspirative për me lidh këto dy gjëra. Përndryshe nuk ka asnjë studim që i ndërlidh këto dyja përpas kësaj koincidencës kohore. E qartë. Zonja Dollenberg, si të vazhdojmë? Çka janë rekomandimet e juaja për gjithë prindrit? Ata dëgjojmë Trumpin, apo ti dëgjojmë mjekët tanë? Jo, mos. Faktikisht unë prindërve ju ala gjithmonë në dorë, kur më vinë dhe bëj pyetje të tilla, them shiko, shëndetja është një përgjegjësi individuale. Për prindrit është barra akoma më e rëndë sepse mbajnë përgjegjësi për një jetë tjetër, që është jeta e fëmijëve, kështu që e kanë vetë prindrit të dorë, duan të i besojnë informacioneve fake dhe informacioneve të dhëna nga jo e specialist, pra Trump jo vetëm që nuk është mjek, por me të vërtet ka dhënë deklarata të tilla të pabesueshme, qoftë për paracetamolin në shtat zani. Pra, është një vendim shumë personal, nëse janë prindrit të përgjeshëm, mjaftueshëm që të ndihmojnë shëndetin e fëmijëve të tyre, ose të bëhen arsye që kemi edhe sot e kësaj dite shumë prindër shqiptar që janë të emigruar dhe këtu në Gjermani, që i kanë fëmijët akoma të intubuar në stacionin e reanimacionit në gjendje komatoze, sepse ka kaluar ai për shembull fruthin, nuk e donte nëna, e ka pasur pacientin time personale nga Shqipëria, nuk e pranoi vaksinën e fruthit dhe fëmia në moshën 1 vjeç e gjysmë kaloi fruthin. Fruthin mund ta kalojnë të gjithë, por 20% atyre që kalojnë fruthin kanë rrezikun që ta kalojnë me pneumoni, me meningite, pra prekje të cipave të trurit, dhe këto fëmijë për shembull mbeten gjithë jetën të paralizuar. Dhe pyetja ime është shumë e thjeshtë dhe direkt për prindrin. A e mbani ju përgjegjësinë që në bazë të një informacioni të gabuar të keni një fëmijë të paralizuar në shtëpi, një fëmijë të verbër, mund të prekë cipat e syrit dhe të kemi verbëri, një fëmijë të shurdhuar, një fëmijë që ka probleme me pneumonit në mënyrë të gjithë jetën. Pra, nëse përgjegjësia e prindërve nuk është e lartë mjaftueshme që të bazohen në informacione jo shkencëtarësh dhe jo mjekësh, atëherë le ta bëjnë atë veprim dhe mos të respektojnë kalendarin e vaksinave. Po vullnet se e kam edhe një përgjigje shkurt për këta papallar që mendojnë që e kanë gjetë çelësin e suksesit dhe e kanë kuptuar botën
si është nga deep state-i. Se kjo është krejt një listë ose një vije njerëzve që besojnë në teori konspirative, që besojnë prej tokës së rrafshë deri tek kjo anti-vax, besojnë aty në teorive konspirative, në kërkushtin kryonal, por mendjes uj, teorisë konspirative të uj, mos e avnoni fëmis. E qartë. Mirë, Vullnat, falenderoj shumë për këto komente që solën në këtë temë. Faleminderit. Dhe shumë, Zonja Dollenberg, falenderoj shumë për kohën. Unë të mbarë uroj. Zonja Aslani, falenderoj shumë për kontributin. Kënaqësi, faleminderit juve. Tani kemi kolegun ton